Ndaj, është koha e një ndryshimi të madh. Është një ndryshimi vonuar. Nuk dua të bëj analizën e të kaluar, sepse kemi vetëm 80 ditë përpara për të realizuar një ndryshim të jashtëzakonshëm që do të sjellë një epokë të re në vendin tonë, fundin e arbitraritetit dhe njëkohësisht do sjellë rivendosjen e sovranitetit të qytetarëve në pushtet vendor, pushtet qendror. Ne kemi marrëveshje me Partinë Demokratike, jo vetëm për fitoren e 14 majit, por mbi gjitha për rivendosjen e plot të pluralizmit politik në pushtet vendor dhe në çdo nivel tjetër, për zhndrimin e këshillave vendore, lokale në kuvende të qytetarëve dhe jo vetëm për qytetarët, po të ketë seanca të veçanta ku vetë qytetarët vinë dhe sjellin problemet dhe shqetësimet e tyre që i dëgjon kryetari i bashkisë, që i dëgjon këshilli dhe që të angazhohen të gjithë së bashku për të përmirësuar standardet e jetës dhe të shërbimeve ndaj komunitetit dhe tjetra që është më e rëndësishme për të gjithë është ligji për referendumet. Në mënyrë që në të ardhmen atë angazhim që kemi në Kushtetutën e Shqipërisë që nga viti 98 që nuk është të zbatuar asnjëherë deri tani, ta realizojmë dhe të mos bllokohet më që qytetarët kenë mundësinë dhe iniciativën sipas vetë kushtetutës që sa herë që e gjykojnë të realizojnë një referendum në nivel vendor apo në nivel kombëtar, ta kenë këtë mundësi. Dhe drejtuesit ta dinë se populli, se qytetari e ka këtë instrument me të cilin merë me njëherë kontrolin e ti ndaj atyre që devijojnë nga premtimet, nga kushtetuta, nga ligjet, edhe nga angazhimet që kanë marrë. Kështu që jeni me fat, mendoj, që keni një kandidat të mrekullueshëm për kryetar të bashkisë Kuksit, edhe ne jemi të angazhuar bashkë me gjithë kolegët tanë këtu. Jo vetëm ta ndihmojmë edhe ta mbështesim me gjithë zemër sot edhe në të ardhmen, po edhe të paraqesim një ekip me këshilltarë dhe këshilltare sa më përfaqësues për vlerat e partisë lirisë dhe kauzat e saj, por edhe për këtë komunitet të mrekullueshëm e të jashtëzakonshëm të Kuksit. Edhe nga këtu një përshëndetje jashtëzakonshme për gjithë fëmijët, motrat dhe vëllezërit tuaj që janë në emigracion. Për fat të keq, shumica e Kuksit edhe e këtyre trevave është jashtë vendit. Dhe ata në kushtet e një qeverie të papërgjeshme këtu, përveç se sakrificat që kanë bërë për të mbijetuar atje ku kanë shkuar, kanë bërë dhe vazhdojnë bëjnë sakrifica edhe për të ndihmuar juve dhe familjet e tyre këtu. Unë besoj se me angazhimin tonë do të bëjmë të mundur që të rinjtë dhe fëmijët e Kuksit mos kenë më dëshirë apo të jenë detyruar të kenë vetëm një zgjedhje atë të largimit, por përkundërzi ata të kenë të gjitha mundësitë për të arsimuar, për të edukuar, për të rritur, për të formuar profesionalisht këtu, për të krijuar familjet e tyre këtu, në mënyrë që vatrat e këtyre familjeve patriotike të mos paksohen, edhe Kuksit të gumzhi nga jeta, nga gjallëria, nga gëzimi dhe nga të rinjtë edhe nga të rejat. Faleminderit. E tani fjalën do të dëshiroja t'ia jepja vetë profesor dhe doktor Admir, i cili është një shpresë e madhe për Kuksin. Është një shpresë e madhe që mendimi intelektualve, i specialistëve, i ekspertëve të Kuksit që nuk i mungojnë këtu, dhe vetëm këtu, po edhe në Tiranë, edhe kudo ku ata janë, dhe që mendjen
e kanë këtu ku kanë lindur, ku janë rritur, ku kanë të afërmit e tyre, të gjithë së bashku me një projekt të ri, gjithë përfshirës, bashkëpunues, të japim Kuksit atë vend që meriton. Kuksi ka bërë një nder të jashtëzakonshëm. Shqipërisë dhe kombit tonë. Dhe ne gjithë kemi një borxh të madh ndaj Kuksit. Momentin ku mund të rrëzojë çdo gjë, nga ai tsunami i shkaktuar nga genocidi i Slobodan Miloševićit, në kushtet kur Komiteti Ndërkombëtar s'ishte fare i përgatitur për atë krizë të jashtëzakonshme humanitare. Vetëm 2.000 dyshek kishte UNHCR-ja në Durrës, 2.000 dyshek, asgjë tjetër. Kur qeveria kishte pamundësi financiare, sepse tillë ishte situata. Barrën më të rëndë të asaj krize humanitare e përballoi populli i Kuksit. Unë pata fatin që të isha këtu tre javë si zëns kryeministër pas fillimit të bombardimeve, edhe nuk e kam besuar se ajo histori do të përfundonte mirë. Për arsye sepse mundësit tona të shtetit ishin të kufizuara, rruga ju e mbani mend se si ishte edhe se si bllokohej. Me 10 ramira vini çdo ditë dhe duheshin evaduar për zona të tjera për të pritur 10 ramira të tjerë. Dhe kjo ndodhi vetëm fal bujarisë dhe sakrificës tuaj edhe të familjeve të mrekullueshme të Kuksit dhe të gjithë kemi një detyrim të madh për atë moment historik që Kuksi nderoi veten, nderoi edhe mbar vendin ton edhe kombin ton, të bëjmë më shumë që Kuksi të jetë i qytet i të ardhmes për të rinjt edhe për fëmijët tuaj. Faleminderit.